Nesër dhe pas nesër është planifikuar që të filloj testimi me shkrimi aplikantëve që kanë konkuruar për të bërë policë në policinë e Kosovës. Edhe Drejtoria Rajonale e Policisë në Ferizaj ka bërë të gjitha përgatitjet që ky test të mbahet gjatë këtyre 2 ditëve ku do të marrin pjesë 1468 persona. Bëhet e ditur se testi do të mbahet në lokalet e amfiteatrit në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj, i ndarë në dy grupe. Po, se që e një dhe të njëtura dhe jo, nesër me 5 majetin dhe me 6 majetin të imunit, do të bëhet testimi me shkrim për aplikantët të cilët kanë aplikuar në bazë të konkursit për të bërë pjesëtar të policisë së Kosovës. Sa i përket regionit të Ferizajt, mund të se kanë aplikuar një numër i konsiderushëm i kandidatëve, dhe nesër dhe mas nesër do të nështruhen testimit 1468 aplikantë. Do të fillojnë testime për orës 9 dhe orës 14 në dy grupe në këto dy ditë, e shtunë edhe ditë. Lokacioni ku do të mbahet është amfiteatri i Akademisë Arteve të Aplikative dhe kemi siguruar pjesëtarë të policistët që do të mbikëqyre dhe të organizojnë këtë testim dhe besoj që çdo gjë do të shkojë në rregull. ZDN Sigashi tregon se kjo fazë e testimi do të përmbaj pyetje të përgjithshme dhe lëndore, me çrast ata që tregojnë sukses duke e kaluar pragun e përgjegjeve të sakta deri në 70% e kanë edhe të drejtën të vazhdojnë më tutje. Ndërkaq, sqarohet se aplikantët në ditën e testit duhet të kenë me vete vetëm dokumentet e identifikimit dhe një laps me ngjyrë të kaltër. Sa përket të testit, testi i përmban 100 pyetje, ku 40% prej tyre janë të njohërive të përgjithshme, 30% gramatik dhe 30% matematik. Koha e testimit është 150 minuta apo 2 ore gjysh, që besoj që është mjaftueshme për aplikantët. Sa i përket provës të kalueshmërisë, ata persona të cilët bëjnë 70% të testit, ata kalojnë në fazën e tjetër të testimeve fizike, ndërsa kandidatët të cilët nuk e kalojnë provën, ata nuk kanë drejt të vazhdojnë në rrugën tjetër të testimit. Po, do të bëjmë me numrin e aplikacionit, të cilën e kam marrë në rastin e aplikimit, letër njoftimin dhe një laps kimik, ngjyrë të kaltërt. Pajisjet e tjera si telefoni, kalkulator të ndryshëm janë të rrepsisht të ndaluara, dhe apelojmë të kandidatët të mos të përdorin dhe mos të marrin me vete, se vetë gjetja e tyre dhe bën diskualifikimin momental. Policia e Kosovës kishte shpallur konkurs për një numër të madh të zyrtarëve policor në prill të këtij viti, kurse intervistimi i kandidatëve nuk është bërë deri më tani për arsye të ndryshme. Bëhet e ditur se gjatë kohës së konkursit ka pasur një interesim të jashtëzakonshëm të rinjeve dhe të rejave ferizajase për të bërë pjesë e policisë së Kosovës.